Rreziku dhe pasojat e sëmundjeve të zemrës janë rritur ndjeshëm edhe në rang lokal. Qyteti i Vlorës ka pasur një shtim të rasteve deri në 50%, edhe pse sipas studimeve rreziku i shfaqjes së sëmundjeve të zemrës rritet me kalimin e kohës. Luter Nuraj, mjek kardiolog prej 4 dekadash në qytet, tregon se kufiri i moshës ka ndryshuar gjatë viteve të fundit. Një shtim i rasteve me sëmundje kardiovaskulare po vihet re edhe tek moshat e reja nga 25 deri në 40 vjeç. Vite më parë ishte vetëm sëmundje moshave të vjetra, moshës së tretë. Sot është në moshat e reja. Na vijnë çdo ditë mosha shumë të reja dhe 25 dhe 27 dhe 30 dhe 35. Ajo e kesh problem së është që duhet rritit vetëdia e popullit për kontrolet të sëmundjeve kardiovaskulare. Afërsisht, ka të paktën, kam 10-15 raste që janë paraqitur që po, vetëm për janarin. Si pas mjekut Nuraj, këto sëmundje lidhen me stilin e jetesës së të rinjve, mungesa e kujdesit në mënyrën e të ushqyerit, mos ushtrimi aktiviteteve fizike si dhe shmangja e shqetësimeve kardiovaskulare në mënyrë ambulatore. Moshat e reja ka një abuzim në jetën sedentare që bëjnë, abuzim në përdorimin e duhanit, në mënyrën e të ushqyerit, me këto drogat që janë në kohë sot, dhe stresat që janë të rritura. Një pjesë që nuk zbajtojnë rregullat e jetesës, kalojnë në sëmundjet iskemike. Moshat e reja duhet të heqin dorë nga duhani i tepërt, alkoli i tepërt, droga po e po, jeta sedentare, të gjitha këto sjellin çrregullime në aparatin kardiovaskular. Sëmundjet kardiovaskulare janë shkaktari kryesor i vdekjeve të parakoshme si dhe invaliditetit të miliona njerëzve në botë.